السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Inshallah Taala, pas 3-4 ditësh do të filloj muaji i bekuar Ramazan. Këto ditë agjërimet do të jenë pak të gjata, sepse ditët janë të gjata, ndërsa në vendet e ngrohta do të jenë edhe shumë të vështira. Megjithatë, ato janë të obliguara për çdo besimtar të rritur e të shëndetshëm. Po, në disa rrethana ka edhe lehtësime. Në disa vende, në vendet e ngrohta ku disa punëtorë që punojnë në vap, nëse nuk kanë mundësi të agjërojnë, kanë një lehtësim. Po ashtu në disa vende ku këto ditë ka dita është deri në 22-23 orë dhe vetëm 2 orë është nata, edhe ajo nuk është natë, por është thjesht një muzg, një lloj muzgu. Për këtë arsye, edhe ata kanë një lehtësim, ata o xhamate janë njoftuar që ata të llogaritin një kohë të caktuar për syfyrin dhe për iftarin. Dhe ose të shikojnë oraret e vendeve fqinj edhe të përshtaten me ato vende. Edhe në këtë mënyrë ata prapë do të kenë deri në 18-19 orë agjërimi. Nëse nuk do të bëjnë kështu, atëherë ata nuk do kenë kohë as për syfyre, as për iftar, as nuk mund të qohen për tahajjud dhe as nuk do të kenë ndarje midis sabahut dhe yatsis. Sidoqoftë, në xhamatet që janë në këto vende, ata kanë një rregullore, pra përshtaten sipas vendeve fqinje. Agjërimet janë përbëjnë një ndër shtyllat kryesore të Islamit, edhe si të tilla ato duhen mbajtur. Nga njëherë lindin pyetje të ndryshme rreth agjërimeve, rreth kohës së syfyrit, rreth iftarit, rreth të sëmurit edhe të udhëtarit që a duhet të agjërojnë apo jo. Në xhamat, alhamdulillah, që çdo vit mira njerëz antarësohen në xhamat, edhe
vinë edhe nga sektet e ndryshme të muslimanëve, por edhe nga jo muslimanët. Në sektet e ndryshme muslimane kanë shkollat të ndryshme, ndjekin shkollat të ndryshme, jurisprudence për çështje të caktuara. Edhe njerëzit që vinë nga ato sekte dhe kur shikojnë disa ndryshime, nga njëherë lindin shqetësime, ata kërkojnë sqarime, ata kërkojnë përgjigje të pyetjeve të tyre. Po ashtu edhe ata njerëz të cilët vinë nga jo muslimanët në xhamat, ata as nuk dinë fare rreth këtyre rregullave, ata e nisin besimin nga e para. Kështu që edhe atyre u duhet që ata të njoftohen për këto çështje. Në këtë kohë Allahu i Madhrishëm ka dërguar Mesihun e premtuar alayhi salatu wassalam, duke e caktuar atë si hakam dhe adl në gjykatës, i cili në bazë të mësimeve të Islamit do të zgjidhte çdo çështje. Dhe ai ka bërë këtë gjë. Ai do t'i tregonte zgjidhjen e çdo problemi dhe e ka dhënë. Kështu që në këtë kohë ne për zgjidhjen e çështjeve tona dhe për të shtuar dijen tonë duhet i referohemi Mesihut të premtuar alayhi salatu wassalam. Në këtë kohë, duke u referuar agjërimeve, siç u thash, lindjen pyetje, do t'ju jap përgjigje të disa pyetjeve, ose do t'ju tregoj qëndrimin e Mesihut të premtuar alayhi salatu wassalam në lidhje me këtë. Cilët kanë qenë vendimet e tij në lidhje me këtë, do t'ju tregoj. Duhet të mbajmë mend që në këtë kohë rreth porosive të shariatit, Mesihu premtuar alayhi salatu wassalam për ne është vendimtar për sa i përket jurisprudencës. Së pari duhet të dim që Islami duhet të zbatohet me shpirtin e takvas, pra me druajtje ndaj Zotit. Kështu që duke e kapur takvan, duke ju përmbajtur takvas, ne duhet ta zbatojmë porosinë e Mesihut premtuar Islam, në të cilën ai thotë që agjërimet plotësojeni me sinqeritet të plot. Disa njerëz bëjnë pyetje në lidhje me Ramazanin, për shembull, dhe të rinj fëmijët nganjëherë bëjnë pyetje se pse ne fillojmë Ramazanin një ditë tjetër nga muslimanët e tjerë, edhe Bajramin e festojmë në ditë tjetër nga muslimanët e tjerë. Së pari duhet të dinë që kjo nuk ndodh çdo herë, pra që nuk është domosdoshme që Ramazani dhe Bajrami ynë të jetë në ditë të tjera patjetër nga ditët e muslimanëve të tjerë. Edhe së dyti, ne këtë gjë nuk e bëjmë qëllimisht. Shumë vite vinë edhe kështu që ne fillojmë Ramazanin në të njëjtën ditë kur fillojnë muslimanët e tjerë, po ashtu festojmë Bajramin në të njëjtën ditë kur festojnë muslimanët e tjerë. Në Pakistan, në vendet muslimane, ka komitet të shikimit të hënës, të cilët kur shpallin se është shfaqur ka hëna, atëherë muslimanët agjërojnë në ato vende, edhe ahmedianët i ndjekin ato shpalljet. Edhe fillojnë Ramazani edhe sipas asaj shpallje, edhe Bajramin ashtu e festojnë. Ndërsa në këto vende që janë vendet perëndimore, shteti nuk ka një këshill të tillë për muslimanët, edhe as ai nuk bën një njoftim të tillë për muslimanët. Kështu që ne i bazohemi mundësisë së shikimit të hënës me sy të qartë, po
nëse llogaritjet tona gabojnë dhe hëna shfaqet më herët, atëherë ne besojmë dëshmitë e dy të rriturve të cilët e kanë parë hënën, mund ta kenë parë hënën, edhe ne e fillojmë Ramazanin sipas dëshmive të tyre. Pra, kushti është që ta shikojmë hënën qartazi. Por të thuash se ne patjetër të ndjekim njoftimin e jo ahmedianëve edhe verbazi të fillojmë Ramazanin dhe të festojmë Bajramin, kjo është gabim. Mesiu premtuar alayhi salam këtë gjë e ka sqaruar në një libër të tij që titulluar Surme Çeshmaria. Ai tha që padyshim që nuk duhen anashkaluar llogaritjet, njësimet shkencore, por shikimi të hënës do t'i jepet përparësi. Mesiu premtuar alayhi salam thot: Zoti i Madhërisëm në porositë e fesë për t'i lehtësuar njerëzve u ka treguar rrugën më të qartë dhe më të lehtë, edhe i ka shpëtuar nga çështjet e imta. Për shembull, për të filluar agjërimin, Zoti nuk ka thënë që ju mos agjëroni derisa nuk bindeni nga njësimet astronomike që hëna e muajit të parë është bërë e 29 ditëshe apo 30 ditëshe, atëherë të filloni agjërimin. Pra, Zoti nuk u ka thënë besimtarve që të bazohen patjetër për mbi njësimet astronomike, llogaritjet astronomike. Nëse llogaritjet e tyre thonë se hëna është bërë 29 ditëshe ose 30 ditëshe, vetëm atëherë të filloni Ramazanin ose të bëni festoni Bajramin, nuk e ka thënë një gjë të tillë Allahu i Madhërisëm. Por ka thënë se Mesiu premtuar Islam thotë që sepse do të ishte përtej kapacitetit të njeriut që një gjë e tillë, pra bazimi mbi njësimet astronomike, do të ishte përtej kapacitetit të njeriut. Edhe për këtë arsye, po ashtu, edhe një gjë tjetër është e qartë që në këto njësime nganjëherë bëhen edhe gabime. Kështu që rruga e qartë dhe e lehtë për njerëzit në përgjithësi është që ata të shikojnë hënën me syrin e tyre edhe të mos jenë të varur nga. Pra, Mesiu premtuar alayhi salam thotë që muslimanët, njerëzit të mos jenë të varur vetëm nga astronomët, por sipas Kuranit të përdorin edhe shikimin. Mesiu premtuar Islam vijon, është e nevojshme që të shikoni hënën. Nëse nuk ju duket hëna, atëherë mund të bazoheni mbi njësimet astronomike, edhe po ashtu duhet të keni edhe diçka tjetër të logjikshme që të mos kaloni agjërimet mbi 30 ditë, pra pa festuar Bajramin. Duhet të dini që në besim, pra në fen islame, shikimit i është dhënë përparësi mbi njësimet llogaritjet astronomike në këtë rast. Mesiu premtuar selam thotë që edhe dietarët evropian, pra shkencëtarët evropian i kanë dhënë përparësi shikimit edhe për këtë arsye kanë shpikur dylbi, teleskopët dhe mikroskopet në mënyrë që atë që e kanë nxjerrë në bazë të llogaritjeve të tyre ta shikojnë edhe me sy. Pra, shikimi me sy gjithmonë është parsor.
Edhe Mesiu premtues selam thotë që kjo gjë u vlerësohet edhe nga shkencëtarët dhe për këtë arsye ata kanë nxjerr aparatura të tilla në mënyrë që dyshimet e tyre të largohen duke i parë me sy. Nëse një tjetër pyetje që ishte paraqitur Mesiut premtues selam, që nëse bëhet gabim, nëse dikush bën gabim edhe nuk ka filluar Ramazanin, ndërkohë merr vesh që Ramazani ka filluar edhe është provuar, atëherë si duhet të veprojë një njeri i tillë? Nga si Alkoti erdhi një Ahmedian i cili tregoi që në qytetin tonë ne kemi parë hënën jo ditën e mërkur, por ditën e enjte. Ndërkohë në vende të tjera, në qytete të tjera, njerëzit kanë filluar agjërimet që në ditën e enjte. Që në ditën e mërkur. Mesiu premtues selam tha që në këtë rast ju pas muajit të Ramazanit duhet të agjëroni një ditë shtesë për ta plotësuar numrin e ditëve. Për sa i përket syfyrit, duhet të dimë që syfyri është i nevojshëm. Agjërimi duhet të fillojë nga syfyri, me syfyrin. Pra, profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam na ka porositur që gjatë agjërimeve hani syfyr, sepse agjërimi me syfyr është i bekuar. Mesiu premtues selam e zbatonte këtë porosi me përpikri, jo vetëm vetë, por edhe antarëve të xhamatit u jepte porosi që ta zbatonin këtë thënie të profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Mysafirët që vinin në Kadian, Mesiu premtues selam përgatiste në mënyrë të veçantë pra syfyrin për ta. Në lidhje me këtë, Hazrat Sahib Zada Mirza Bashir Ahmed Sahibi radhiyallahu anhu shkruan që Munshi Zafar Ahmed Sahib Kapur Thelvi përmes një letre më ka treguar që ai qëndronte gjatë Ramazanit në dhomën e ngjitur me Xhamin Mubarak, edhe po hante syfyr një mëngjes, një agim, edhe Mesiu premtues selam erdhi, edhe më pa mua, edhe më tha, po hani syfyr me fasule, dhe thirri drejtorin e kuzhinës edhe e pyeti se kështu jep këni syfyrin mysafirëve tan me pra buk me fasule, edhe pastaj e porositi që pyetini të gjithë miqtë tanë që kanë ardhur, edhe pyetini se çfarë u pëlqen në syfyr, edhe kështu duhet të përgatisni syfyrin, pra sipas dëshirës së tyre. Drejtori shkoi edhe u kthye edhe më solli një ushqim tjetër, ndërkohë ishte thirrur ezani dhe Mesiu premtues selam më tha, vazhdoni syfyrin, mos e vritni mendjen për ezanin sepse është thirrur herët. Një tjetër rrëfim është i Dr. Mir Muhammad Ismail Sahibit, i cili thot që në vitin 1895 kam pasur mundësi të kaloj gjithë muajin e Ramazanit në Kadian, edhe gjatë gjithë muajit un kam falur taravih pas Mesiut të premtues selam. Ai kishte zakon që vitrin e falte pas namazit të taravive, dhe ndërsa në tahajjud falte 8 rekate, 2 nga 2, dhe çdo herë në rekatin e parë, pra në çdo tahajjud, çdo mëngjes rekatin e parë fillonte me ajetin el-Kursi, edhe rekatin e dytë me surën el-Ikhlas. Dhe në ruku dhe në sejdë me shumë përgjërim bënte dua ya hayyu ya qayyum bi rahmatika astaghith, o i gjalli, o i përjetshmi, mëshirën tënde po të lyp. Edhe e bënte këtë lutje në mënyrë që edhe tjetri mund ta dëgjonte. Dhe syfyrin gjithmonë e hante pas tahajjudit, edhe e vononte kaq shumë saqë nganjëherë fillonte edhe ezani, madje nganjëherë përfundonte edhe ezani.
Hazrat Mirza Bashir Ahmed sahibi sqaron këtu që në Kadian ai thotë që syfyri nuk ka lidhje me ezanin, syfyri ka lidhje me agimin agimin e vërtet, pra agimin e dytë. Pra Kurani ka porositur që syfyrin ta vazhdoni derisa të qartësohet agimi i dytë, agimi i vërtet. Në Kadian nga njëherë Hazrat Mirza Bashir Ahmed sahibi sqaron që në Kadian nga njëherë ezani thirre që në fillim të agimit ose nga njëherë edhe më përpara, ndërsa Kurani famlar e ka shumë të qartë fjalën ku thotë të bëjana, domethënë kur t'ju qartësohet agimi. Qëllimi i shariatit është që njerëzit të mos varen nga njësimet, nga kalkulimet astronomike, edhe të heqin dorë nga syfyri nga këto për shkak të këtyre kalkulimeve, por të shikojnë qartësisht agimin e vërtet. Edhe në hadith i dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam ka thënë që mos hiqni dorë nga syfyri nga ezani me thirrjen e ezanit me ezanin e Bilalit, por me ezanin e Ibn Ummi Maktumit, sepse Ummi Maktumi ka qenë i verbër edhe ai nuk e thirrte ezanin derisa nuk dëgjonte nga shumë njerëz që ka hyrë sabahu. Vitin e kaluar kur kam thënë dikujt që ju po e keni vonuar shumë syfyrin, më duket se ai i kishte agjëruar ato ditë pas Ramazanit, por nëse ai nuk e kishte tejkaluar këtë mas që ne kemi dëgjuar nga ky rast që na është përcjell, atëherë ai kishte të drejtë. Secili nga ne duhet të bëjmë këtë analizë që ne syfyrin mund të vijojmë deri në agimin e vërtet, pra subh sadiq. Për syfyr kemi edhe një shembull tjetër i cili na përcillet nga bashortja e doktor Khalifa Rashiduddin Sahibit. Ajo tregon që në vitin 1903 që unë dhe bashorti im erdhëm nga Rurki edhe kishim marrë 4 ditë pushimi. Hazuri në tha që agjërimi nuk është gjatë udhëtimit. Hazuri na kishte dhënë dhomën e mysafirëve dhe ne i tham që Hazur ne duam të agjërojmë sepse do të qëndrojmë disa ditë këtu, kemi dëshirë të agjërojmë. Mesiu premtues selam tha, mirë, agjëroni. Ne do t'ju japim në syfyr buk kashmiri. Ne kujtuam se kush e di se si do të jenë buk kashmiri. Kur erdhi koha e syfyrit dhe ne mbaruam edhe tahajjudin, erdhi vet Mesiu premtues selam në dhomën e mysafirëve dhe na solli buk të ngrohtë kashmiri. Ne ishim në katin e përdhe dhe ndërsa në katin e tretë banonte Molvi Abdul Karim Sahibi. Bashortja e tij që ndryshe quhe edhe Hoxhesh bonte shumë mirë buk edhe ajo ishte nga Kashmiri. Mesiu premtues selam atë kishte porositur që ajo çdo syfyr të na bonte buk. Kështu që Mesiu premtues selam vet sillte buk të ngrohtë në dhomën tonë edhe qëndronte gjatë gjithë kohës me ne. Neve na vinte turp se vetë Mesiu premtues selam vinte, por nga ana tjetër ne gëzoheshim se sa shumë vëmendjen po fitonim nga të Mesiu premtues selam. Ndërkohë atë mëngjes u thirr ezani dhe Mesiu premtues selam na tha, vazhdoni syfyrin sepse ezani u thirr herët. Kurani tha që hani e pini derisa t'ju qartësohet fia e bardhë nga fia e zezë. Edhe Mesiu premtues selam tha se njerëzit nuk e praktikojnë këtë ajet. Kështu që ne vazhduam syfyrin derisa mbaruam dhe Mesiu premtues selam gjatë gjithë kësaj kohe ka qëndruar atje. Ne edhe pse i tham që ai të shkonte edhe
ushqimin ne do të merrnim vetë, do të ngjiteshim vetë dhe do të merrnim, mirë po Mesiu te selam nuk pranoi edhe çdo herë vetë na sillte ushqimin. Mirë, Azuri thot që është mirë që ju të hani syfyrin, por prapse duhet të keni një ekuilibër. Nuk duhet të hani ushqimin, pra syfyrin në atë mënyrë që që në mënyrë të ngarkuar, duhet të ndjeni agjërimin gjatë ditës. Duke ju referuar Hazrat Mesiu të premtuar al-Islam, Hazrat Kalifi i dytë radhiyallahu anhu thot: Allahu i madhrishëm thot, ai dëshiron lehtësi për ju dhe ai nuk dëshiron vështirësi për ju. Pra Zoti thot që nuk duam që ju të besoni edhe të vazhdoni me shtrëngime. Edhe për këtë arsye kemi obliguar agjërimet që ju të keni lehtësime. Kjo është një pikë që besimtarin bën besimtar. Pra kjo është shumë e rëndësishme që Zoti nuk dëshiron shtrëngime për ne. Dhe Kalifi i dytë thot që kjo pikë besimtarin e bën besimtari. Dhe edhe kjo gjithashtu tregon që një njeri që kujton se gjatë Ramazanit ai ngelet pa bukë, ai e mohon Kur'anin, sepse Kur'ani po thotë që për t'ju dhënë lehtësim ne ju kemi obliguar agjërimet e muajit të Ramazanit. Çfarë do të thotë kjo? Do të thotë që çdo gjë që ne ham për hir të Zotit është ushqim, ndërsa çdo gjë që nuk ham për hir të Tij e ham për veten tonë, edhe ai nuk është ushqim i vërtet. Kështu që besimtari së pari duhet të shoh përpara se çdo kafshat, duhet të shoh se për kë është ajo kafshat. Nëse është për Zotin, atëherë ajo është bukë. Nëse nuk është për Zotin, ajo nuk është bukë, por është diçka që po ha për veten e tij. Pra, në një Ramazan të tillë do ketë bekim, siç thot edhe profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Nëse njerëzit thjesht do të agjërojnë sepse duan të hanë syfyr, do të mbushin barkë me ushqime të shijshme, atëherë një Ramazan i tillë nuk është për Zotin, por është për nefsin. Hazrat Kalifi dytë gjithashtu thot që po është në të njëjtën mënyrë veshja që e vesh për hir të Zotit është veshje, ndërsa një që nuk e vesh për hir të Zotit nuk është veshje, por ajo është lakuriqësi. Edhe nga kjo hidhet poshtë mendimi edhe atyre njerëzve të cilët Ramazanin e bëjnë si mjet shëndoshje. Hazrat Mesiu premtuar Islam thot që disa njerëz Ramazanin e kalojnë jo për t'u dobësuar, por për t'u shëndoshur akoma më shumë. Për ta Ramazani është njësoj si huet, domethënë huet është një pleh që vjen nga gruri, edhe që për kuajt është shumë i shëndetshëm. Edhe thot që pra Ramazani do të jetë si ai pleh për njerëzit e tillë, të cilët kur dalin nga Ramazani dalin me ndyrna më shumë. Ndërsa profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam nuk e kishte porositur për një Ramazan të tillë. Pra, baraspeshimi është i domosdoshëm. Mund të hani gjëra të mira, ushqime të mira, por në mënyrë të baraspeshuar. Një pyetje tjetër është që a duhet të agjërojmë gjatë udhëtimit dhe gjatë sëmundjes apo jo. Hazrat Kalifi i dytë thot që unë mbaj mend shumë mirë Mirza Jakub Bek sahibi, i cili tani është me Lahurit, kishte ardhur një ditë gjatë Ramazanit në kohën e ikindis, pra në Kadian, duke u thuar, Mesiu premtuar sallallahu alaihi wasallam e porositi ta prishte agjërimin, sepse nuk kishte lejuar agjërimi gjatë udhëtimit. Mesiu premtuar sallallahu alaihi wasallam i tha që feja nuk është shtrëngim. Ata që thonë se i sëmuri dhe udhëtari nëse ka mundësi le të agjërojë, ne nuk pajtohemi me mendimin e tyre. Hazrat Kalifi i parë radhiyallahu anhu, që ishte i pranishëm, citoi edhe Muhyiddin ibn Arabiun, i cili thoshte
që i cili gjithashtu kishte të njëjtin mendim se i udhëtari dhe i sëmuri nuk duhet të agjëronte dhe nëse ka agjëruar duhet të plotësojë prap ato agjërime pas Ramazanit, sepse kështu e thot Kurani. Mesiu premtues Islam tha, edhe unë e kam këtë mendim. Hazrat Kalifi i dytë në një herë tjetër tha, po ligjëronte dhe tha që më është paraqitur një pyetje se Hazrat Mesiu premtues Islam për agjërimin ka dhënë fetva që i sëmuri dhe udhëtari nuk duhet të agjërojnë, përndryshe ata shkelin porosinë e Zotit. Ndërsa në gazetën Al Fazl është paraqitur është botuar një fetva nga ana ime që ahmedianët që do të vinë në Gjalsa Salana, atë vit Gjalsa Salana ishte gjatë Ramazanit, le të agjërojnë. Pra kjo ishte një njoftim nga ana ime. Edhe kalifi i dytë, pra duke sqaruar thot që edhe njoftimi gjithashtu vazhdonte se gjithë ata që do të agjërojnë nuk do kenë problem, ndërsa ata që nuk dëshirojnë të agjërojnë le të agjërojnë më vonë. Pra, të dyja rastet ishin të lejuara. Dua t'ju sqaroj që nuk kam ndonjë njoftim nga ana ime në Al Fazl, pra në gazetën Al Fazl, por ai është njoftim nga Mesiu premtues Islam. E vërteta është që në fillim të kalifatit tim, kalifi i dytë thot, unë kisha mendimin që në asnjë mënyrë nuk duhet të lejohet që udhëtari të agjëroje, edhe gjatë udhëtimit, edhe gjatë qëndrimit këtu në Kadian. Edhe unë bazohesha pikërisht tek ngjarja kur Hazrat Mirza Ayub Bek sahibi kishte ardhur në Kadian, edhe Mesiu premtues Islam i kishte thënë që gjatë udhëtimit nuk lejohet të agjëroni. Biseda u zgjat kaq shumë sa që Hazrat Kalifi i parë ka treguar edhe citimin e Ibn Arabiut, i cili thoshte Hazrat Kalifi thoshte se kaq shumë isha ndikuar nga kjo ngjarje saqë unë isha shumë këmbëngulur që të mos agjëronin njerëzit gjatë udhëtimit. Por pastaj ndodhi që erdhi një sahabi Mesiut premtues selam dhe ai më tha që gjatë kohës së Mesiut premtues selam kur vinin njerëzit edhe qëndronin në Kadian edhe pyesnin Mesiun premtues selam a duhet të agjërojmë apo jo. Mesiu premtues selam i lejonte. Dy ngjarjet ju kam treguar edhe më përpara. Edhe u thoshte sepse Kadiani është një vend i dytë për ahmedianët. Unë e di që ai sahab ishte shumë afër Mesiut premtues selam, por prap unë nuk ju mbështeta rrëfimit të tij, por kam pyetur edhe njerëzit e tjerë, kam marrë dëshmitë e njerëzve, edhe kam mësuar që me të vërtet Mesiu premtues selam i lejonte ahmedianët gjatë qëndrimit në Kadian që të agjëronin, por ditën kur ata vinin edhe ditën kur ata ktheheshin nuk i lejonte. Kështu që gjatë këtij viti kur po vinte Gjalsa Salana e Kadianit, atëherë një sahab tjetër i Mesiut premtues selam ka treguar që edhe gjatë kohës së Mesiut premtues selam kishte ardhur Gjalsa Salana në Ramazan, edhe ne vet kishim përgatitur syfyr për mysafirët. Kështu që Mesiu premtues selam paska dy vendime në këtë çështje. Ata që udhtojnë gjatë muajit të Ramazanit nuk duhet të agjërojnë, ndërsa gjatë qëndrimit në Kadian le të agjërojnë. Pra, të dyja janë fetvat, vendimet e Mesiut të premtues selam. Kështu që nuk duhet të ndodhë që ne të marrim një vendim të tij edhe vendimin tjetër ta refuzojmë. Sepse kështu ne dalim si ai Patani i cili ishte shumë i përpikt i jurisprudencës i fikut, edhe në një libër të fikut kishte mësuar që namazi prishet nga lëvizja e madhe. Dhe pastaj lexoi një hadith ku ku lexon që profeti Muhamedi sallallahu alaihi wasallam gjatë namazit bëri një lëvizje. Edhe ai më njëherë tha, duhet jetë prishur namazi i profetit Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, sepse libri Qaduri i fikut thotë që me lëvizje prishet namazi. Kështu që ne nuk duhet të sillemi si njerëzit e tillë.
Kështu që ai që ka dhënë vendimin që gjatë udhëtimit nuk duhet të agjëroni, ai na ka dhënë edhe këtë vendim që gjatë qëndrimit në Kadian ju mund të agjëroni. Kështu që të dyja vendimet janë të tij dhe nuk kanë asnjë kontradikt me njëri tjetrin. Gjatë qëndrimit Hazret Muhammad Sarwar Shah Sahab tregon që rreth agjërimeve Hazret Mesiu Premtullahi sallallahu alaihi wasallam thoshte se nëse dikush qëndron më shumë se 3 ditë në ndonjë vend gjatë udhëtimit, atëherë ai mund të agjërojë në atë vend. Nëse ai qëndron më pak se 3 ditë, atëherë le të mos agjërojë, por nëse qëndron më pak se 3 ditë në Kadian, le të agjërojë sepse Kadiani është një vend i dytë për të gjithë ahmedianët. Kjo ka qenë vendimi i Mesiut të Premtuar sallallahu alaihi wasallam. Udhëtari dhe Isëmuri nuk duhet të agjërojnë. Në lidhje me këtë, në një tjetër rrëfim na tregon që Hazrat Mesiu Premtuar sallallahu alaihi wasallam kur e mori vesh që po vinte një jo ahmedian i ditur nga Lahori, Sheikh Muhammad Chattu Sahibi, bashkë me një mikun e tij. Hazrat Mesiu Premtuar sallallahu alaihi wasallam doli jashtë, edhe qëllimi ishte që t'i bënte mirëseardhje edhe atyre pra mysafirëve dhe të bënte edhe një shëtitje. Njerëzit e tjerë kishin marrë vesh për ardhjen e tyre, kështu që edhe ata prisnin, pra sahabët e Mesiut sallallahu alaihi prisnin Mesiun Premtuar sallallahu alaihi wasallam tek dera. Kur Mesiu Premtuar sallallahu alaihi wasallam doli nga shtëpia, si zakonisht sahabët e rrethuan Mesiun Premtuar sallallahu alaihi wasallam, edhe kur ju afruan miqve u përshëndetën dhe pastaj Baba Chattu Sahibi tha që ai është mirë dhe Mesiu Premtuar sallallahu alaihi wasallam porositi Hakim Sahibin që është detyra juaj që të kujdeseni për qëndrimin dhe për fjetjen, për ushqimin e këtyre miqve. Pyetini se çfarë u pëlqen, për çdo gjë mund të më njoftoni. Dhe pastaj pyeti mysafirin që a mos keni agjëruar? Ai tha se po un kam agjëruar, ta ishte muaji i Ramazanit. Ai nuk ishte ahmedian. Mesiu Premtuar sallallahu alaihi wasallam tha, është mirë që të zbatojmë lehtësimet që vjen nga Kurani famlar. Kurani, Zoti i Madhërisëm vetë ka lejuar udhëtarin të mos agjërojë. Ai tha që Mesiu Premtuar sallallahu alaihi wasallam tha që shumica e evliave mendonin që gjatë udhëtimit dhe sëmundjes nëse agjeron është kundër porosisë së Zotit, sepse qëllimi është pëlqimi i Zotit dhe pëlqimi i Zotit qëndron në bindje, edhe nuk është në këmbëngulje ndaj bindjes së vet. Sepse ai ka porositur që kushdo nga ju është udhëtar apo i sëmur, le të agjërojë në ditët e tjera. Zoti i Madhërisëm nuk ka dhënë asnjë kufizim se sa duhet të jetë udhëtimi dhe sa duhet të jetë sëmundja. Unë nuk agjëroj as gjatë udhëtimit dhe as gjatë sëmundjes. Edhe sot unë nuk jam mirë me shëndet dhe prandaj nuk kam agjëruar. Unë ndihem, sëmundja ime është e tillë këtë ditë që ndihem mirë kur dal jashtë për shëtitje, edhe për këtë arsye tani po dal. Chattu Sahibi tha se unë nuk kisha asnjë shqetësim, prandaj mendova të agjëroja. Mesiu Premtuar sallallahu alaihi wasallam tha se ky është mendimi juaj, por duhet ta zbatoni mendimin e Zotit. Ju jeni tashmë të moshuar dhe më mirë të ndiqni atë rrugë i cili ju sjell pëlqimin e Zotit. Ai tha se unë për këtë arsye ju kam ardhur tek ju që të përfitoj nga ju, që të mos mbëj një jetë të shkujdesur edhe të vdes në këtë mënyrë. Mesiu Premtuar sallallahu alaihi wasallam, shumë mirë keni bërë, unë po shkoj për shëtitje edhe ju pushoni. Pra,
po në lidhje me këtë çështje, Hazrat në një herë u zhvillua një bisedë në praninë e Mesihut sallallahu alaihi wasallam. Hazrat Kalifi I parë tha që Sheikh Ibn Arabi kishte mendimin që ustari dhe I sëmuri nëse agjëronin gjatë Ramazanit, ata janë të detyruar të agjërojnë edhe pas Ramazanit, pra duke plotësuar ato ditë, sepse është porosia e Kuranit që ata duhet të agjërojnë, duhet të plotësojnë edhe ditët në jashtë Ramazanit. Sepse aty Zoti I Madhërisëm nuk tha që I sëmuri dhe ustari që agjëron me mendimin me këmbëngulje edhe gjatë Ramazanit të mos agjëroje jashtë Ramazanit. Porosia e qartë e Zotit është që ata, pra të dy këta njerëz, duhet të agjërojnë patjetër pas Ramazanit. Pra, agjërimet pas Ramazanit për ta janë të obliguara, ndërsa agjërimet brenda Ramazanit janë vullnetare për ta. Pra, kjo ishte mendimi I Maulana Ibn Arabiyut. Mesihu premtues sallallahu alaihi wasallam thot që ai që duke qenë ustar apo I sëmur agjëron gjatë muajit të Ramazanit, ai shkel porosinë e Zotit të Madhërisëm. Le të agjërojë pas sëmundjes dhe pas udhëtimit. Zbatimi është I nevojshëm edhe pra I kësaj porosie, sepse bekimi vjen përmes pëlqimit të Zotit dhe jo përmes përpjekjes personale. Zoti I Madhërisëm nuk tregoi që sa duhet të jetë udhëtimi, a duhet të jetë I shkurtër apo I gjatë, por është I përgjithshëm. E njëjta gjë është edhe për sëmundjen. Kështu që I sëmuri dhe ustari nëse agjërojnë, ata shkelin porosinë e Zotit të Madhërisëm. Në një ngjarje, në një rrëfim tjetër, Mia Rahmetullah sahibi tregon që një herë Mesihu premtues sallallahu alaihi wasallam shkoi në Ludhiana, ishte muaji Ramazanit dhe miqt nga vendi Ghausgar kishin ardhur për të takuar Mesihun premtues sallallahu alaihi wasallam. Edhe Mesihu premtues sallallahu alaihi wasallam I është treguar që të gjithë këta kanë agjëruar. Mesihu premtues sallallahu alaihi wasallam tha që Zoti ashtu siç na porosit që të agjërojmë, në të njëjtën mënyrë na porosit të mos agjërojmë gjatë udhëtimit. Kështu që ju të gjithë mbyllni agjërimin tuaj për sot. Kështu që ata pastaj hëngrën, pra bën iftar që në drek. Një tjetër rrëfim në lidhje me këtë vjen nga Abdullah Sanuri sahibi. Ai thotë që një herë në fillimet e xhamatit dikush kishte ardhur në Ramazan tek Mesihu premtues sallallahu alaihi wasallam. Ai kishte agjëruar dhe kishte mbaruar një pjesë të ditës. Madje ishte koha pas ikindis. Mesihu premtues sallallahu alaihi wasallam tha: "Çeleni agjërimin. Prisheni agjërimin." Ai tha se ka mbetur shumë pak kohë. Mesihu premtues sallallahu alaihi wasallam tha: "Nuk mund ta kënaqni Zotin me kryenëqësi. Zoti nuk kënaqet nga kryenëqësia, por nga bindja. Nëse Zoti ka thënë që ustari nuk duhet të agjëroje, ai nuk duhet të agjëroje." Po ashtu, Munshi Zafar Ahmed Sahib Kapur Thelvi tregon që një herë unë dhe Arure Khan Sahibi edhe Muhammad Khan Sahibi ne kemi mbritur nga Ludhiana në Kadian. Ishte muaji Ramazanit dhe unë kisha agjëruar, ndërsa shokët e mi nuk kishin agjëruar. Kur erdhëm tek Mesihu premtues sallallahu alaihi wasallam, pak kohë kishte mbetur nga perëndimi I diellit. Shokët e mi I kanë thënë Mesihut premtues sallallahu alaihi wasallam për mua që unë nuk kam agjëruar. Mesihu premtues sallallahu alaihi wasallam u fut brenda në shtëpi, solli një gotë lëngu edhe tha që pini këtë dhe mbylleni agjërimin. Nuk duhet të agjëroni gjatë udhëtimit. Unë ju binda dhe e zbatova porosinë. Pastaj ne qëndruam disa ditë edhe ne vazhdimisht agjëruam në Kadian. Çdo herë për iftar Mesihu premtues sallallahu alaihi wasallam na sillte lëng edhe ne të tre pinim. Pra
një herë, thot ai, gjatë iftarit, Mesiu premtuar alayhi salatu wassalam solli 3 gota lëngu dhe ne po e pinim atë, edhe unë i thash, huzur, Munshi Arure Khan sahibi nuk i mjafton një gotë. Ai ka agjëruar gjatë gjithë ditës, ati mbase nuk i mjafton një gotë. Mesiu premtuar alayhi salatu wassalam buzëqeshi, edhe më njëherë shkoi në shtëpi edhe solli një ibrik të madh me lëng, edhe i dha Munshi sahibit. Munshi sahibi, duke kujtuar që po pinte lëng nga dora e bekuar e Mesiut të premtuar alayhi salatu wassalam, e mbaroi gjithë ibrikun. Hazrat Mirza Bashir Ahmed sahibi tregon një rrëfim, një ngjarje të cilin e ka treguar Mola Bakhsh sahibi, që një herë Mesiu premtuar alayhi salatu wassalam gjatë Ramazanit udhtoi për në Amritsar, sepse aty kishte një ligjërat në vendin e quajtur Bande Patrampal. Për shkak të udhëtimit ai nuk kishte agjëruar. Gjatë ligjëratës Mufti Fazlur Rahman sahibi i paraqiti gotë çaj. Mesiu premtuar alayhi salatu wassalam nuk i kushtoi vëmendje. Ai ju afrua edhe më shumë. Sërish Mesiu premtuar alayhi salatu wassalam nuk i kushtoi vëmendje, por ai pastaj ju afrua edhe më shumë. Atëherë Mesiu premtuar alayhi salatu wassalam e mori filxhanin dhe piu nga një gëllëng. Njerëzit që ishin të pranishëm aty brohoritën dhe thanë se ja kështu po e respekto ka Ramazanin ky dhe nuk agjëron. Dhe u bë rëmuje e madhe, njerëzit filluan të gjuanin me gur. Ne e morëm Mesiun premtuar alayhi salam ja mbrapa podiumit, erdhi sollëm makinë edhe Mesiun premtuar alayhi salam e futëm në makinë edhe e quam në shtëpinë ku ai po qëndronte. Njerëzit gjuanin kaq shumë saqë thyen edhe xhamat e makinës së Mesiut të premtuar alayhi salatu wassalam. Ndërsa Mesiu premtuar alayhi salatu wassalam ishte i qetë. Rëmuja u zgjat aq shumë saqë Hazrat Kalifi i parë kur doli në rrugë, edhe ati njerëzit i thanë se që të mos dilte. Kalifi i parë tha që iku ai të cilin donin ta gjuanin. Pastaj të gjithë Ahmedianët ju vërsulan filluan të ankoheshin Munshi Fazlur Rahman sahibit, i cili i afroi filxhanin e çajit Mesiut të premtuar alayhi salatu wassalam. Edhe rrëfimtari thot që edhe unë ju ankova. Aq shumë u shqetësua ai sa që kjo çështje ju paraqit Mesiut të premtuar alayhi salatu wassalam. Ai tha se kot po e shqetësoni Mufti sahibin, ai nuk ka bërë asnjë gjë të keqe. Është porosia e Zotit që udhëtari le të mos agjërojë. Përmes këtij veprimi tonin, Zoti i Madhrishëm na mundsoi ta përhapim një porosi të Kuranit famlart. Kur e dëgjoi këtë Mufti sahibi, ai u bë edhe më i fortë. Hazrat Sahib Zada Mirza Bashir Ahmed sahibi tregon që Mir Muhammad Ismail sahibi i ka treguar që një herë Mesiu premtuar alayhi salam kishte agjëruar gjatë Ramazanit dhe ai pati shtrëngim në zemër, saqë gjymtyrët filluan të ftoheshin, edhe ai e prishi agjërimin, ndërkohë ishte koha pas ikindis. Kështu që Hazrat Aisha radhiyallahu ta'ala anha tregon që profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam çdo herë kur shikonte dy rrugë të lejueshme, ai zgjidhte më të lehtën. Kështu bënte edhe Mesiu premtuar alayhi salatu wassalam. Disa herë Ramazani vjen në një kohë kur bujqët kanë punën e të korave dhe koha mund të jetë ngrohtë, sidomos në vendet e ngrohta. Edhe u bë pyetje Mesiut të premtuar alayhi salatu wassalam që ata a duhet të agjërojnë apo jo, sepse ata nuk kanë mundësi të agjërojnë. Mesiu premtuar alayhi salatu wassalam tha
që veprat varen nga qëllimi. Ata le ta shikojnë gjendjen e tyre. Çdo kush nga druajtja ndaj Zotit le ta analizojë veten e tij, nëse ka mundësi të agjërojë, ai duhet të agjërojë. Nëse nuk ka mundësi, ai është në kategorinë e të sëmurëve dhe le të agjërojë në ditët e tjera. Pra në vendet e ngrohta në verë, nëse vjen nëse vjen Ramazani dhe është përbujqet edhe koha e të korave, është goxha e vështirë që të agjërojnë. Edhe pastaj Mesiu të premtuar sallallahu alaihi wasallam i bë pyetje çfarë do të thotë wa alal ladhina yutiqunahu, ai tha se ata që nuk kanë mundësi të agjërojnë. Mesiu premtuar sallallahu alaihi wasallam duke treguar për ata që nuk agjërojnë gjatë Ramazanit për ndonjë arsye, ata duhet të japin fidjetu siyam. Edhe ai tha që një herë un mendova se pse Zoti ka caktuar këtë fidje, edhe më është treguar që kjo fidje është që atij të jepet mundësia që ai të agjërojë më vonë. Çdo gjë duhet t'ia kërkoni Zotit të Madhërisëm. Ai është i plotfuqishëm absolut dhe nëse do, mund të mundsojë edhe një të sëmur me temperaturë që të agjërojë. Prandaj, sipas meje, ai që nuk agjeron dot, le të lutet: O Zoti im, ky është muaji yt i bekuar dhe unë mbetëm i privuar nga ky. Kush e di nëse vitin e ardhshëm do të jemi gjallë apo jo, a do të mund të plotësoj agjërimet që nuk po agjëroj apo jo. Personi i tillë, nëse do t'i kërkoj mundësi Zotit, jam i bindur, Mesiu të premtuar sallallahu alaihi wasallam thotë, jam i bindur që Zoti i Madhërisëm do t'i jap forcë atij. Hazrat Kalifi i dytë radhiyallahu anhu tregon që me dhënien e fidjetu siyam, agjërimet në vetvete nuk asgjësohen. Fidjetu siyam jepen për dy arsye, kur ka dy lloj arsyesh, një arsye të përkohshme dhe arsyet e përhershme. Nëse arsyeja është e përkohshme, atëherë pasi të mbarojë pra arsyeja, ai përveç se ka dhënë fidjen, duhet të plotësojë edhe agjërimet. Por nëse ai nuk ka më atë arsye, edhe ai është duke pritur që do të agjërojë tani, do të agjërojë nesër, edhe atij pastaj atë i ka kapluar një sëmundje tjetër, atëherë për të nuk ka faj. Edhe ky është pikërisht edhe mendimi i Mesiut të premtuar alayhi salatu wassalam. Ai gjithmonë për agjërimet që për ditët që nuk agjëronte gjatë Ramazanit, jepte edhe fidjetu siyam dhe pastaj edhe i plotësonte ato ditë pas Ramazanit. Edhe pikërisht këtë u tregonte edhe të tjerëve. Dikush bëri një pyetje Mesiut të premtuar sallallahu alaihi wasallam që një që nuk ka mundësi të agjërojë, ai duhet të jap një të varfëri ushqimin e një dite ose një vakti. Ai a mund t'i dërgojë këto para në arkën e xhamatit në Kadian, apo ti ushqej të varfrit në vendin e vet? Mesiu premtuar sallallahu alaihi wasallam tha, të dyja janë njësoj. Ai edhe mund t'i ushqej të varfrit që jetojnë në vendin e tij, por edhe mund t'i dërgoj parat këtu. Një njeri e pyeti Mesiun e premtuar sallallahu alaihi wasallam që unë një mëngjes po haja syfyr, pra një agim po haja syfyr, edhe isha brenda shtëpisë, kur dola jashtë kuptova që un kam ngrënë deri vonë edhe ishte zbardhur. Mesiu premtuar sallallahu alaihi wasallam tha që nëse keni bërë nga padjenia, agjërimi juaj i asaj dite është i vlefshëm dhe ju duhet ta vijoni agjërimin. Në cilën moshë duhet të agjërojmë? Në lidhje me këtë, Hazrat Kalifi i dytë radhiyallahu anhu tregon: duhet të mbani mend që Islami nuk i lejon fëmijët e vegjël të agjërojnë, por kur ata afrohen moshën e pjekurisë, le të fillojnë të agjërojnë. Mbaj mend që Mesiu premtuar sallallahu alaihi wasallam më lejoi të agjëroja për herë të parë kur kam qenë 12 a 13 vjeç. Disa njerëz i bëjnë fëmijët
6 vjeç, 7 vjeç të agjërojnë edhe kujtojnë se ata fitojnë savap nga kjo. Kjo nuk është savap, por është dhunë, sepse ajo moshë është moshë e zhvillimit. Por vjen një moshë tjetër e cila para pjekurisë, në atë moshë fëmijët le të ushtrojnë të agjërojnë. Nëse shikojmë praktikën e Mesiut të premtuar alayhi salatu wassalam, atëherë mosha 12-13 vjeç, fëmia mund të fillojë të agjërojë. Çdo vit mund të fillojë nga një agjërim. Dhe kur vjen në moshën e 18 vjeçare, e cila sipas meje është mosha e pjekurisë, ai le të agjërojë të gjitha. Mbaj mend që Mesiu premtuar alayhi salatu wassalam në moshën 12-13 vjeçare më kishte lejuar të agjëroja vetëm një ditë, sepse në atë kohë fëmijët kanë zell, dëshirë për të agjëruar. Prindërit duhet të frenojnë fëmijët që ata të mos agjërojnë të gjitha ditët. Por kur ata i afrohen moshës së pjekurisë, edhe t'i japin guximin që ata të fillojnë të agjërimin. Po ashtu, edhe njerëzit që jetojnë përreth nuk duhet t'i akuzojnë fëmijët që nuk agjërojnë, duke thënë se pse nuk agjëron. Sepse një fëmijë i tillë nëse agjëron atë moshë, ai nuk mund të agjërojë më vonë. Po ashtu, disa fëmijë që mund të jenë 15 apo 16 vjeç, por nga fiziku janë dobët. Edhe duken sikur janë 8 vjeç apo 9 vjeç. Edhe ata, për ta, sipas meje, mosha e pjekurisë mund të jetë edhe 20 apo 21 vjeçare. Po ashtu, një tjetër fëmijë i cili mund të jetë i fortë fizikisht, ai që në moshën 15 vjeçare mund të jetë i fortë, ai nuk duhet të mbështetet tek thënia ime që ai patjetër të agjërojë të gjitha ditët vetëm në moshën 18 vjeçare, sepse në këtë rast ai nuk po bën keq mua, as Zotin, por vetvetes. Po ashtu ata që tallen me fëmijë që nuk agjërojnë, nuk i bëjnë keq fëmijëve, por vetvetes. Hazrat Ebia e Mesut premtuar alayhi salatu wassalam thotë që në moshën e fëmijërisë Mesiu premtuar alayhi salatu wassalam lejonte pra fëmijët i lejonte vetëm të agjëronin vetëm një ditë. Mbaj mend thot ajo që një ditë unë kisha agjëruar dhe nëna atë ditë kishte bërë iftar, kishte ftuar gjitha gratë, edhe pastaj një ditë tjetër agjërova dhe Mesiu premtuar alayhi salatu wassalam ishte në dhomë edhe më thirri, edhe aty kishte lënë ishin 2 panë, pra një ushqim aziatik, edhe një më dha mua edhe tha prishi agjërimin sepse je e vogël ende. Atëherë unë kam qenë 10 vjeçe. Unë hëngra panin edhe i thash që agjëron edhe Saliha bashkë me mua, edhe ajo ishte e vogël. Mesiu premtuar alayhi salatu wassalam i thiri edhe atë, edhe asaj ia dha panën tjetër. Edhe ajo pra e prishi agjërimin sepse ishte e vogël. Atëherë thot Hazrat Nawab Mubarak Begum sahiba që unë kam qenë 10 vjeçe. Po ashtu pyetje shtrohen edhe në lidhje me Taravit. Akmal sahibi thot që gjatë Ramazanit e pyeti pra Mesiun premtuar alayhi salatu wassalam që gjatë Ramazanit njerëzit është domethënë porosia e profetit sallallahu alajhi wasallam është që ne të ngjallërojmë netet tona. Njerëzit, sidomos bujqët që kanë punë fizike dhe kanë të vështirë të qohen në tahajjud, a mund të falin taravi pra në pjesën e parë të natës? Mesiu premtuar alayhi salatu wassalam tha se nuk ka ndonjë të keqe. Pastaj u bë pyetje rreth 20 rekateve. Mesiu premtuar alayhi salatu wassalam tha që praktika e profetit sallallahu alaihi wasallam është ajo e 8 rekateve. Dhe ai ato i falte në kohën e tahajjudit. Kjo është më e mira, por nëse gjatë Ramazanit i falni edhe në pjesën e parë të natës, nuk ka ndonjë të keqe. Ndërsa numri i rekateve, për sa i përket numrit të rekateve, 20 apo 20 rekate apo mendimet e tjera janë të mëvonshme. Praktika e profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam ka qenë e njëjta, e cila ju kam thënë më herët që 8 rekate. Një njeri i shkroi Mesiut premtuar alayhi salatu wassalam se në udhtim si duhet të fal taravit.
ai tha që edhe në udhtim mund të falni edhe në pra kur jeni vetëm, por edhe në xhami, por në të vërtet teravi nuk është në një namaz tjetër përveç tahajjudit. Tahajjudi është namazi kryesor, ndërsa vitrat falini sipas mënyrës që ka mësuar profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Këto ishin pra disa çështje të ndryshme në lidhje me Ramazanin. Allahu na mundsoft që ne duke ju përmbajtur takvas ta kalojmë këtë Ramazan, të japim përparësi pëlqimit të Zotit dhe të përfitojmë sa më shumë nga agjërimet e këtij muaji të bekuar. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله